Një spektakël unik dimëror është vënë në skenë në qytetin më të ftohtë të Kinës, Huzhong, ku temperaturat shkuan deri në -53.2 gradë Celsius. Qytetarë të shumë të hodhën ujë të nxehtë në ajër i cili kthehej me njëherë në akull dhe dobor, duke krijuar imazhe mahnitëse. Për shkak të pozicionit gjeografik, Huzhong përjeton çdo sezon temperatura rekord shumë të ulta. Qindra qytetarë mblodhen bashkë duke formuar shifrat -53.2 gradë Celsius për të festuar solsticin dimëror në mënyrë unike.